ish kandidat për deputet, përsëri me gjas do të duash për të përvjel mangët për zgjedhje Krasniqi. Ke kondicion apo jo? Absolutisht. Ajo çka është e padrejtë për brezin tonë është se na kanë rënë hisë edhe këto citatat e rënda politike pas luftës, me angazhu, në të drejtë kondicioni nuk na mungon për shkak se është dhënë shumë për lirinë e shërimit e këtij vendi. Jo për ta përballë pjesën tjetër, por dikush është më larg njohjes, dhimbjes, përjetimit të sakrificës edhe njerëzit politikën e kanë kapë për bishti, jo për kokë, kanë qenë larg, si me thënë, gjatë gjithë periudhës të okupimit edhe politikës pas luftës, kanë qenë larg shtetë ndërtimit institucioneve, vujtjeve, dhimbjeve, kanë qenë larg asaj që është dash me rivarros shoke, me varros prape, është dash me i gjetë eshat e familjarëve, me rivarros, është dash me i hinin nga djegjet që kemi pësu disa zona dhe neve na ka rënë hisë kështu dhe me thonë që këtë jeta me kanë përplasje dhe për repeti, jo për ta thash me përballë pjesë tjetër, po konduksioni nuk mungon edhe këto ne do t'jemi. A të duhej sot me pas ma shumë ideal për shtetë se sa për konstruktim pozitash pushtetit? Absolutisht. Kjo dhe për dëshmën që neve si shoqëni na mungon. Pra, zdia kanë thënë kështu, po bëjmë një analogji cilën në 95-ën e ka bo një gazetari BBC-s i cili ka rastisë. Po në fakt kjo ka rastis, nuk është edhe rastisje kështu. Edhe as fat, sa i mos me pasdash se nuk e ke shkry punën e vetë si gazetari i BBC-s në zonat më të vështira të luftës në Bosnjë, siç ka qenë Srebrenica. Edhe ai thotë trishtimin më i madh jam mas masakrës Srebrenicës ka qenë kur jam shku në 98-ën në Bosnjën e Srebrenicës dhe kam pa thët qytetarë që kishin humb këtë familjarët e tyne nga masakrat që kishin shkaktu forcat serbe, dihet masakra Srebrenicës, edhe kur i kam pa nëna e gratë mbijetuara, pa burra, e pa djem, e pa vajza, duke furnizu me ushqim prej marketeve serbe. Pra, këtë tragjedi na ka ndodhur edhe neve. Fill mas lufte, ne kemi ndërtu shtëpia tona, sot i kemi frigorifer të stërmbushur, frekontojmë rrugët e Serbisë, takojmë zaronat e millanat, jallon killën e kafës, pra më kanë idealizmi këto. Përtej saj është të qërditje e madhe, su një shumë edhe fëmijë dëshmorëve që i kalojnë rrugët e Serbisë edhe shumë shok të met luftës e shumë njerëz që i kanë edhe prindësh dukur, pra të eshe, kjo është mallkim që ne ja bojmë me gjakut, mallkim që ja bojmë breza, nuk është shqiptar që nuk e ka paguar regjimin e Miloševićit. Ja është largu prej punë, është suspendu prej punë, është prish mirëqenie, është dash me ikë me grep, llogarit sa pasojë ka shkaktu migrimi, ka shku për pak vite, ka ngel atje, madje tash edhe jo që s'po na kthejnë për zgjalli pjesa mërgatës pas për vdekje. Por nëse e bëjmë këtë ndërtim kështu të këtij mozaiku, është dash që politika të paktën ta ketë një të idealizëm. Me ushqy së paku tavolinën me ideal, me ato që mund të shkuat shtetë, ndërtim shteti, forcim shteti. Absolutisht, pra, kjo është po ta sheshas që nuk është me patriotizëm, se ne nështë për shkak të kësaj që ka bërë dhe regjimin ndaj nesh, jo vetëm këtë periudhë, po prej periudhës Gjergjit në atë pushtimin otoman që ne kanë mbyllë shkollat, deri te Miloševići që ne kanë mbyllë shkollat, edhe sot në këtë demokracie në institucioneve tona, nivelli arsimit ka ndiku që njerëzit me ditë saktë se çka është patriotizëm, e çka është ideal, e çka është me shërby vendin. Asgjë nuk është më shumë se sa me dash vendin tanë, me kontribu për vendin tanë, me respektu vlerat, me respektu, me konë një farmyrë reciproke edhe respekti edhe mirënjohja. Pra, një shoqëni që është rritë pa fjalë të arta, madje një shoqëni që edhe kur i takon me kërku falje, nuk kërkon falje. Në fakt, edhe kur si takon një shoqëni është dash të ngrit emancipimin qytetare politik, edhe kur s'ki drejt për hir të disa gjanave,
për me i shërby, ashtu si thot edhe feja, thojnë edhe shkenca, edhe sociologjia, edhe psikologjia, se i ditur i ka bërë që pa ditur. Pra tash këtu në këtë rinin tonë politik me u ndërlidh, nuk po dihet as kush është i ditur, as kush është i pa ditur. Këtë çka ashtu ndodh është një farë çorëditje e madhe veç me këtu turmat. Edhe me largu njerëzit prej procese, prej vendimarrjes për shkak që sa më larg qytetar larg proceseve, larg vendimarrjes janë më pak të informuar, ka më pak transparencë. Sa më shumë paqartësi e absolutisht, edhe politikanti rrisin privilegjet e tyre. Pra, ju shihni vetë në deklarimin e pasunisë se sa shkon në luksi edhe pasuria politikanëve. Edhe këtë kjo dhe tash këtë qeverisjen e fundit, këtë që ka ndodhur, këtë qeverisje që ka bërë, përveç shumë dëm që ka bërë, qoftë politik, zhvillimit ekonomik, regresin, arsim, shëndetësi, regresi madh politik, polarizimi madh, armiqësie madhe mes shqiptarëve, është vetëm i ka shtu metrat katrore të pasunisë e tyre. Pra vetë në deklarimet e tyre janë këto. Pra është një çorëditje e madhe për cilën Kosova veç është të fut, domethënë atë linjën e gjatë të errësirës së madhe politike, e cila më për mua argumentueshëm, me bindje, me dhimbje, duke ditë sa nuk po dorëzohet. Në dritën e kësaj klime të përplasjeve e kështu me llogaridhënia reale të hazëm se si shpenzohet paraja publike, se si qeverisin ministrat, edhe këta në detyrë që janë aktualisht e tjera, patëm edhe një kontratë të konfirmuar midis kryeshefit të Kekut dhe partnerit i nga Maqedonia Veriore, mbi 70 milion euro. Kosova, domethënë, shet thëngjill në Maqedoni. Si cilësoni këtë veprim ligjor të Kekut dhe qeverisë, vërtetisht se Keku është ndërmarrje. Shëret me nisë kështu, kë jo për naj bindje politike. Ma dha arsyen me qenë se fole për llogaridhënie që. Unë kam marrë pjesë në secilën protest që është bon këtë vend për të mirën e shoqërisë, për të mirën e zhvillimit, për të mirën e demokracisë, për të mirën e politikës, për të ardhmen e Kosovës. Pra edhe njoh mirë, e sidomos lëvizjen vetëvendos që ne kemi thënë shumë herë edhe flas me kompetencë, di rrugtimin tonë politik rreth energjisë, rreth zhvillimit, standardit politik edhe këtë. Unë kuptoj tani edhe njerëz që kjo kur thëmë kanë ka për bishti, kjo shoqëni është. Dhe kjo shoqëni është, këta njerëz janë, këto Mimoza Kusarkat, Zef Morinat, këta krejt, domethënë Armend Muja, Faten Peci, domethënë një armatë e tërë. Mos mi përmend memën, po mi përmend ta kallauzat më të mëdha. Ta janë që kanë qenë pushtet, pra. Domethënë, ta janë që u kanë kopë secilit pushtet për bishti. Por në pjesën e këtij bishin ka edhe këta qytetarë. Këta qytetarë që sot thojnë baba, nana, e kanë kontaminuar të rinin politik. Këta janë që kanë votuar dhe partitë politike më herët e nuk kanë kërkuar llogari. Pra dhe kuptoj tash që krejt çka po ndodh këtu është më të marrë drejta me dash vendin tën. Është të marrë shumë edhe me edukim. Absolutisht, edhe drejt është edhe tash ti domosdo nëse je njëri racional në këtë vend, ti qytetar, ose si me thënë, nëse kthehemi te idealet e patriotizmi, që sot nuk i nevojë me luftu pushtetin me bomba, me tanksa, me kërku pushtetit të qoftë prej komunat, qoftë prej drejtorit shkollës, e ditë kryeministri llogari.